Ju lutem zëm vendet sa më shpejt pasi do të filloj për pak. Mirëmëngjes të gjithëve. Vim në këtë mëngjes të ri të demokracisë shqiptare mbas net raskapitje të protestuesve dhe qytetarëve që gjithë të kohë kanë mbrojtur Teatrin Kombëtar nga shëmbja. Përpara se ne të kalojmë në marrëveshjen që do firmosim me Partinë Demokratike, unë desha të falenderoj nga zemra të gjithë ata njerëz që në këtë një vit e gjysmë përballje me një pushtet arrogant që i ka ngullur fort kthetrat e tij në pushtetin e drogës, donte të shonte në Teatrin Kombëtar dhe atyre njerëzve që gjithë kësaj kohe kanë ardhur dhe na kanë mbështetur për një viti e 2 muajsh në këtë protestë më të gjatën në historinë e Shqipërisë. Ne nuk do të ishim këtu fal kontributit të protestuesve zotërinj edhe në moshë që kanë ardhur për ditë, qytetarëve të ndjeshëm ndaj demokracisë së vendit, grupit të teknik të punës operacional që mori përsipër ta çonte këtë çështje përpara, duke sensibilizuar deri dhe organizmat ndërkombëtar dhe së fundmi Partinë Demokratike, e cila në çdo moment dhe që në hapat e parë ne jemi kontaktuar për të çështje dhe kemi marrë mbështetjen maksimale, gjithashtu dhe opozitës së bashkuar, Lëvizjen Socialiste për Integrim, me cilën kemi pasur kontakte gjithashtu që kanë qenë të ndjeshëm ndaj kësaj çështje. Jemi këtu fal këtij kontributi të jashtëzakonshëm qytetar, por ajo që unë vlerësoj si protestues ka qenë profili qytetar i të gjitha krave i protestuesve, i partive, dhe mbase
është momenti më decisiv në demokracinë shqiptare që për herë të parë qytetarët po bëhen vendimarrës në demokraci. Dhe kjo është falë pjekurisë tonën, falë pjekurisë së partive politike që e kuptuan këtë moment delikat dhe jemi në këtë pikë të vështirë, por decisive për ndrimin e demokracisë. Këto ishin fjalët që unë do të thoja, ne tani do lexojmë Marrëveshjen dhe më pas do ta firmosim atë një grup aktivistësh, qytetarësh dhe artistësh që kanë kontribuar në kuptimin teknik në këtë çështje për proceduar më pas me fjalën e zotit Basha në përmbylje të kësaj marrëveshje. Unë ftoj zotin Qipi ta lexoj. Unë do t'ju lutesha që ne të tregojmë aktin në qytetar që është treguar në njerë. Kjo është betejë e qytetarisë dhe e adoptimit të frymës qytetare nga partitë tona dhe mendoj se kjo do ta ndryshojë historinë e Shqipërisë. Ju falenderoj gjithëve për mbështetjen. Që tiki duhet ta bëjmë, se nuk ikën vetë, edhe kjo është një nga mënyrat për t'ia përshpejtuar ikjen. Kështu që ta lexojmë edhe të procedojmë. Deklarat apo kontrat për ndërmarrjen e një zotimi të përbashkët publik në Tiranë sot me 25 korrik 2019. Ne, qytetarët dhe artistët e angazhuar për mbrojtjen e Teatrit Kombëtar dhe Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Opozita e Bashkuar, duke konsideruar ndërtesën e Teatrit Kombëtar dhe Teatrit Eksperimental, si dhe zonën përreth tij, si pjesë të patjetërsueshme të qendrës historike të Tiranës dhe me vlera të padiskutueshme historike dhe pjesë e trashëgimisë kulturore. Duke qenë krenar dhe të vetëdijshëm për rëndësinë e trashëgimisë kulturore dhe me përgjegjësinë për të ruajtur trashëgiminë tonë historike e kulturore dhe mbrojtur e forcuar vlerat shpirtërore të vendit, duke i vlerësuar si antikombëtare dhe të paligjshme përpjekjet për shkatrimin e ndërtesës historike të Teatrit Kombëtar dhe Teatrit Kombëtar Eksperimental. Duke mbajtur në konsiderat se rendi kushtetues, identiteti kombëtar dhe trashëgimia kombëtare janë bazat e shtetit shqiptar, i cili ka për detyrë t'i respektojë dhe t'i mbrojë. Duke vlerësuar nevojën urgjente që ka arti dhe kultura për më shumë mbështetje financiare nga buxheti i shtetit, ndërtimin e ambienteve të reja në funksion të artit dhe kulturës, si dhe nevojën që ekziston për ruajtjen dhe restaurimin e plot të ndërtesës së Teatrit Kombëtar, duke qenë të ndërgjegjshëm se pronat publike janë pasuri e të gjithë qytetarëve dhe se nuk mund të tjetërsohen, duke cënuar interesin publik për qëllime fitimi nga biznesi privat, duke konsideruar miratimin e një ligji të posaçëm për të rregulluar procedurën për realizimin e një projekti publik-privat, konkret dhe individualisht të përcaktuar, si një precedent i rrezikshëm për interesin publik dhe që rrezikon thelbësisht barazinë përpara ligjit dhe lirinë ekonomike. Duke mbajtur në konsiderat se mbrojtja e interesit publik dhe e drejta përbën bazën dhe kufijnë e veprimtarisë së shtetit, si dhe duke qenë të ndërgjegjshëm se aktualisht jemi në një moment ballafaqimi historik mes demokracisë shqiptare të rrezikuar dhe totalitarizmit të shfaqur. Me vendosmërinë për të kontribuar në ndërtimin e një shteti të së drejtës dhe një shoqërie demokratike që garanton liritë dhe të drejtat e njerëzit, me një sistem politik që garanton llogaridhënien dhe kufizimin e pushtetit. Deklarojmë me përgjegjësi të plotë publike ndërmarrjen e këtij zotimi. 1. Lidhur me Teatrin Kombëtar. Aleanca për mbrojtjen e teatrit shpreh me dosmërinë për të vijuar pa ndërprerje betejën për mbrojtjen e kompleksit shumëfisht historik e kulturor, në cilin funksionojnë aktualisht dy teatrot, ai kombëtar dhe ai eksperimental. Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar angazhohet të mbështesë veprimet dhe aksionet e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, për mbrojtjen e ndërtesës historike të Teatrit Kombëtar dhe njëherësh mbrojtjen e pronës publike
të kërcënuar nga tjetërsimi i paligjshëm dhe korruptiv, duke përfshirë ndërmarrjen e çdo aksioni të duhur e të nevojshëm ligjor, politik dhe qytetar. Brenda një muaji nga momenti kur Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Opozita e Bashkuar do të jenë shumicë politike qeverisëse, kompleksit të ish qarkut Skanderbeg, ku përfshihet Teatri Kombëtar dhe zonat rreth tij, do t'i rikthehet me përparësi statusi ansambël monument kulture, duke qenë pjesë e qendrës historike të qytetit të Tiranës. Në momentin kur Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Opozita e Bashkuar do të jenë shumicë politike qeverisëse, kompleksi i qarkut Skanderbeg, ku përfshihet Teatri Kombëtar dhe zonat përreth tij, do të nënshtrohen ruajtjes dhe restaurimit të tyre, duke tërhequr një sipërmarrje të tillë përvojën dhe ekspertizën e arkitektëve dhe ekspertëve të monumenteve të kulturës më të mirë në vend. Brenda një muaji nga momenti kur Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Opozita e Bashkuar do të jenë shumicë politike qeverisëse, do të shfuqizoj me përparësi si antikushtetues ligjin numër 37/2018 për përcaktimin e procedurës veçantë për vlerësimin, negocimin dhe lidhjen e kontratës me objekt projektimi dhe realizimi i projektit urban dhe i godinës së re të Teatrit Kombëtar, si edhe të çdo akti tjetër ligjor e nënligjor që buron prej tij dhe parashikon tjetërsimin e paligjshëm të pasurisë publike. Në momentin kur Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Opozita e Bashkuar do të jenë shumicë politike qeverisëse, do të ndërmarrë të gjitha masat e duhura ligjore për të garantuar vënien para përgjegjësisë penale dhe administrative të të gjithë vendimmarrësve publik dhe subjekteve private për përfshirjen në aferën e grabitjes kriminale të trullit të Teatrit Kombëtar, duke ngarkuar atyre edhe detyrimin për kompensimin e çdo dëmi të shkaktuar. Pjesa e dytë. Lidhur me masat për të garantuar demokracinë funksionale, sundimin e ligjit dhe mbrojtjen e interesit publik. Në momenti kur Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Opozita e Bashkuar do të jenë shumicë politike qeverisëse dhe do të ndërmarrë çdo iniciativë të mundshme ligjore në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, përfshirë shtesa dhe ndryshime në legjislacionin në fuqi për të garantuar që çdo investim e zhvillimi realizuar në pronën publike të tjetërsuar në kundërshtim me ligjin dhe ose për motive të dyshuara si korruptive, do t'i kthehen publikut nëpërmjet konfiskimit dhe ose kthimit të pronës në gjendjen e mëparshme. Në momentin kur Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Opozita e Bashkuar do të jenë shumicë politike qeverisëse, do të mbarrin çdo veprim ligjor të mundshëm, si dhe do të miratojnë çdo akt ligjor e nënligjor të nevojshëm, që çdo subjekt privat që ka ndërmarrë veprime aktive apo ka bashkëpunuar në shkatërimin e pronës publike, sipas rasteve të përcaktuara në pikën 1 të pjesës 2, do të detyrohet sipas ligjit për dëmshpërblimin e dëmit shkaktuar dhe rehabilitimin e plot të zonës dhe pasurive publike nëpërmjet kthimit të tyre në gjendjen e mëparshme. Në momentin kur Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Opozita e Bashkuar do të jenë shumicë politike qeverisëse, me qëllim përmbushjen e plot të angazhimeve të përmenduar në këtë zotim publik, do të ngarkojnë një strukturë të posaçme pranë avokaturës së përgjithshme të shtetit për hartimin dhe ndjekjen e një strategjie të plot ligjore, si dhe ndërmarrjen e çdo veprimi të duhur ligjor që mundson njëkohësisht realizimin e angazhimeve simsipër dhe mbrojtjen e interesit publik. Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar angazhohet të propozojë një reformë ligjore dhe institucionale për rritjen e përfshirjes dhe pjesëmarrjes së publikut në vendimmarrje nëpërmjet garancive të mjaftueshme ligjore për konsultim efektiv me qytetarët dhe realizimin e demokracisë së drejtë për drejtë nëpërmjet referendumeve mbi çështjet e interesit publik. Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar angazhohet për një sistem zgjedhor që u jep mundësi qytetarëve të shprehen për përfaqësuesit e tyre dhe një reformë kushtetuese që synon rritjen e kontrollit dhe balancës ndërmjet pushteteve apo forcimin e llogaridhënies dhe kontrollit ndaj pushtetit. Diskutimi mbi këtë çështje duhet të bëhet në mënyrë transparente dhe gjithëpërfshirëse, duke përfshirë në hartimin e tyre përfaqësues të gjitha grupeve të interesit dhe shoqërisë civile.
Vion pjesa tjetër lidhur me nevojën për një reformë të vërtetë në art dhe kulturë. Brenda një viti nga momenti kur Partia Demokratike e Shqipërisë dhe Opozita e Bashkuar do të jenë shumicë parlamentare, në konsultim me komunitetin e artistëve, do të nisë një proces i hapur dhe gjithëpërfshirës për reformimin e sektorit të artit dhe kulturës në vend që synon 1. Decentralizimin e institucioneve kulturore në dakordsi me komunitetin artistik dhe shndrimin e institucioneve buxhetore të artit dhe kulturës në institucione të pavarura publike. Reformimin e kuadrit ligjor për të garantuar statusin dhe të drejtat e profesionit të artistit, përfshi shpërblimin monetar të tyre. Garantimin e mbrojtjes efektive të drejtave të autorit në Shqipëri. Rritjen e buxheteve për artin dhe kulturën në nivelet më të larta të rajonit. Për këtë qëllim, palët nënshkrues janë mirëkuptuar për të punuar së bashku dhe të ftojnë të gjithë qytetarët për të kontribuar në përmbushjen e objektivave të përfshira në këtë zotim publik. Palët nënshkruese angazhohen të informojnë dhe të konsultohen me njëra tjetrën për mënyrën e përmbushjes në kohë të angazhimeve të përmendura në këtë deklaratë. Organizatat përfaqësuese të aktorëve, grupet e interesit, përfaqësuesit e shoqërisë civile gëzojnë të drejtën të kërkojnë në çdo kohë informacion të plotë, si dhe përmbushjen e këtyre angazhimeve, duke ndjekur çdo mekanizëm dhe duke ndërmarrë çdo veprim që e vlerësojnë të nevojshëm për të garantuar realizimin e tyre. Një kopje e nënshkruar e kësaj deklarate apo kontrate bëhet publike në faqet zyrtare të internetit të palëve nënshkruese, si dhe i bëhet me dije opinionit publik në format dhe mënyrat më të përshtatshme. Publikimi i kësaj deklarate konsiderohet edhe informim me mjetet përshtatshme i çdo subjekti privat që parashikon të përfshihet në veprime aktive apo të bashkëpunojë në shkatrimin e ndërtesave të zonës përreth Teatrit Kombëtar. Duke përfituar pasuri publike nëpërmjet tjetërsimit të paligjshëm të tyre, sipas arsyetimit kushtetues e ligjor, të shprehur në dekretin e Presidentit të Republikës për kthimin dhe rishqyrtimin e ligjit numër 37/2018 në Kuvendin e Shqipërisë. Çdo veprim i kryer deri tani e në vijim do të konsiderohet ligjërisht si i kryer në keqbesim. Me garancinë për përmbushjen e plotë të saj, të shprehur nëpërmjet përmbajtjes dhe nënshkrimit publik të kësaj deklarate, palët e përfshira në këtë zotim publik për Partinë Demokratike të Shqipërisë dhe Opozitën e Bashkuar, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Dhe përfaqësuesit e Aleancës për Mbrojtjen e Teatrit. Ndërkohë që frimoset, unë doja të përcjellja një mesazh. Ju të gjithë që jeni në sallë, e shikoni në ç'gjendje është salla? Çfarë përshtypje ju lë? Ju lë përshtypjen sikur jemi në një sallë që sapo ka përfunduar lufta. Kjo marrëveshje do të ngrer, do të ndërtoj të ardhmen, kjo marrëveshje do të ndërtoj të ardhmen jo vetëm të teatrit, por vetë të demokracisë shqiptare. Ndaj, mendoj se firmosja e kësaj marrëveshje është një marrje përgjegjësish shumë e rëndësishme, qoftë për pjesën e politikës aktive, por qoftë për pjesën e qytetarisë. Unë jam shumë i lumtur që ne mbritëm në këtë ditë kaq të rëndësishme që të kemi mundësinë të marrim pjesë në demokracinë direkte. Për këtë jam realisht shumë i lumtur, fal asaj proteste
ku të gjithë kanë mundur të thonë fjalën e tyre. Dhe kjo duhet të jetë kultura që këtë e tuti. Të dashur vëllezër, më falni për këtë zë kështu të ngjirur. Po e keni parë se ç'kemi hequr gjithë këtë periudhë. Unë personalisht e përshëndes këtë kontratë të sotme. E përshëndes, e gjej me shumë vend dhe nesër, kur opozita me Partinë Demokratike të jetë në pushtet, kjo kontratë duhet të materializohet. Unë përpara të gjitha gjërave dua ta shikoj në sy kryetarin e Partisë Demokratike. Po merr një premtim, po premton para popullit. Dhe nuk jemi ne që firmosim këtu. Ne si jemi askushi, po të mos ishin këta. Dhe në qoftë se nesër ju nuk do të realizoni ato që keni shkruar atje, unë i pari do t'jem kundër jush. E lexova kontratën, e dëgjova edhe sot, ka një gjë të dashur qytetar. O kjo kontratë firmoset nga të gjithë juve, ose kjo kontratë për mua më duket një çik absurde të firmosin vetëm 5 veta. Nëse nuk e firmosim të gjithë, atëherë unë nuk e firmos. Jam me ju. Pse e them këtë? Më falni, pse e them këtë? Nuk kam asnjë gjë. Po këtu s'ka protagonist. Këtu është populli që ka marrë fuqinë në dorë. Dhe edhe nga pikpamja juridike, përsipër merr Partia Demokratike të bëjë diçka. Ne çfarë marrim përsipër si Aleancë e Mbrojtjes Teatrit? Asnjë, apo jo? Kështu që kjo është simbolike, e firmos kryetari Partisë Demokratike me popullin. Ky është gjykimi im. Ju falenderoj të gjithëve. Unë jam me ju. Mos na tradhoni. Mos na tradhoni. Nderuar artist, antar të Aleancës për Mbrojtjen e Teatrit, dashur qytetar të Tiranës dhe të gjithë Shqipërisë, që keni mbushur me entuziazëm dhe fuqinë e bashkimit qytetar këtë sallë sot si asnjëherë. Për mua është një emocion i rrallë që t'jem
në këtë prani kaq të ndriçuar dhe domethënëse të elitës, së shpirtit dhe të mendjes së kombit, dhe që së bashku të ndërmarrim këtë akt besimit ndërsjellët, këtë akt përkushtimi dhe angazhimi pa kushte të Partisë Demokratike dhe aleatëve tanë opozitës bashkuar për të mbështetur me gjitha format ligjore, politike, diplomatike dhe të aksionit qytetar për të mbështetur të gjitha vendimet dhe veprimet e mëtejshme të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, sikundër i kemi mbështetur deri më sot. Nderuar bashkëqytetarë, nënshkrimi i kësaj kontrate besimi midis opozitës sotme me atributet që nesër qytetarët shqiptar do të japin me votën e lirë dhe të ndershme, është akti i parë që ne ndërmarrim për mbrojtjen e interesit publik. Është akti i parë që ne ndërmarrim për futjen e vendit në shinat e kushtetutës dhe të ligjit, të drejtësisë së barabartë për gjithë, të ndëshkimit të politikanëve të inkriminuar dhe të korruptuar pra dhënien fund pandëshkueshmërisë së krimit dhe korrupsionit, të garantimit përfaqësimit të qytetarëve në parlament dhe në qeverisje të vendit dhe të politikave të zhvillimit ekonomik, të punësimit dhe të luftës kundër varfërisë. Është domethënëse që këtë akt parë ne kemi zgjedhur, ashtu si që ka zgjedhur dhe momenti, ta bëjmë me një grup të shoqërisë tonë, cilin fjala grup interesi i rringusht, me një grup i cili me sakrificën për e pothuajse një vit e gjysmë, me këmbguljen për të mbrojtur jo një interes privat, po interesin e gjithë qytetarëve dhe interesin e kombit. Janë kthyer në një burim frymëzimi, force dhe motivimi për opozitën shqiptare, për Partinë Demokratike, për mua personalisht dhe unë e di për qindra, mijëra qytetarë që ndodhen sot këtu dhe që kanë qenë gjithë këto muaj në mbështetje të kësaj kauze të drejtë. Dua të falenderoj për besimin e dhënë, sikundër t'i siguroj se besimin e marrë e kanë në mirë besim, qartësi dhe vendosmëri të plot Partisë Demokratike dhe aleatëve tanë. Një falënderim të veçantë dua t'i përcjell dhe profesor Aurel Klasarit, që ishte i pari që publikisht hodhi idenë për këtë kontratë midis Partisë Demokratike dhe Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Sikundër në përgjigje të interesit të qindra qytetarëve, drejt për drejt takimet që kam zhvilluar këto javë, po dhe përmes mesazheve, do t'ju them po, ky është vetëm fillimi, kontratat të tilla do të nënshkruhen me gjithë grupet e interesit, do të nënshkruhen me sipërmarrjen, me biznesin e vogël, me përfaqësuesit e fermerëve, të pronarëve, të përndjekurve, me pedagogët e universiteteve dhe studentët me cilët e kemi të qartë dhe të prerë marrëveshjen për anullimin që ditën e parë të ligjit korruptiv për arsimin e lartë, ndërkohë që puna ka nisur që mos ketë asnjë ditë vakum dhe një ligj i standardeve europiane të promulgohet brenda kohës më të shkurtër, brenda muajit të parë qeverisjes së Partisë Demokratike dhe opozitës bashkuar. Dhe po kështu, me grupet e tjera të interesit, me mjekët, me infermierët, me eksportuesit, me shoqatat që përfaqësojnë degë të ndryshme të ekonomisë. Pra, koha për fjalë me të vërtet ka mbaruar. 30 qershori është dita e një zgjimi të madh kombëtar. Refuzimi popullor dhe qytetar i këtij regjimi, i cili njësoj si te teatri kombëtar ka vetëm një projekt: grabitjen, vjedhjen,
pastrimin e parave të pista të drogës dhe të krimit, këtë projekt ka kudo. Këtë projekt kishte tek Unaza e Re, këtë projekt ka te stadiumi, këtë projekt ka tek koncesioni më i fundit Milot Baldren, dhe që nga koncesionet e para të check-upit, i vetmi projekt i këtij regjimi është vjedhja dhe grabitja e pasurive të shqiptarëve. Ne jemi të vendosur t'i japim fund këtij modeli, ashtu siç zotohemi në këtë kontratë, të gjurmojmë çdo qindark dhe çdo pasuri të tjetërsuar qytetarëve shqiptar dhe publikut shqiptar, ta konfiskojmë dhe t'ia kthejmë të Zotit, që është populli, janë qytetarët, janë taksapaguesit dhe pronarët legjitim të pasurive tona publike. Por e dim që kjo nuk mjafton. Mesazhi 30 qershorit është mesazh për një ndryshim të vërtet, të thellë dhe të qëndrueshëm. Për këtë arsye, kontratat tona me të gjithë grupet e interesit do të jenë ndërmarrja më transparente, më konkrete dhe drejt për drejt, të cilin e lidhim me vetdijen e plot, duke mirëpritur atë që tha Edmond Budina, që shkelja kësaj kontrate na ngarkon me përgjegjësi direkte para publikut, para qytetarëve dhe para votuesve shqiptar. Natyrisht që votuesi shqiptar ta ketë fuqinë e plot të kësaj kontrate nesër, angazhimi ynë kryesor politik është reforma e thellë politike dhe kushtetuese dhe kthimi i legjitimitetit tek votuesi shqiptar. Zgjedhjet e lira dhe të ndershme, një reformë e thellë elektorale dhe kushtetuese, kthimi i një republike bazuar mbi vlera europiane, të sundimit të shtetit të së drejtës, të demokracisë përfaqësuese qytetarëve shqiptar, të ndarjes dhe kontrollit pushteteve. E mirëpres faktin që në këtë marrëveshje Aleanca për Teatrin, që përfaqëson një nga grupimet më të fuqishme të mendimit intelektual, ka insistuar që kjo marrëveshje mos mbetet në kuadrin thjesht dhe vetëm të mbrojtjes së teatrit, apo të reformës në sektorin e kulturës dhe të artit, ku angazhimi ynë është i qartë, si në kuptimin cilësor edhe në kuptimin sasior të resurseve publike, por mbi të gjitha mirëpres angazhimin e intelektualëve pikërisht për këtë reformë të thellë, që do të mundsojë shumë shpejt dhënien fund të tiranisë së krimit, të hajdutërisë, të babëzisë dhe të oligarkisë dhe ndërtimin e një vendi ashtu siç e dëshirojmë, ashtu siç e meritojmë si gjithë Europa. Asnjë arritje e madhe në asnjë shoqëri nuk ka kaluar pas sakrificat të mëdha. Kombeve të përparuara të perëndimit ju janë dashur shekuj, betejësh, shpeshherë me kosto të mëdha, për të arritur në konsolidimin e demokracive që ne duam tashmë të kemi për model. Edhe ne po zhvillojmë betejat tona. Tash 30 vjet, natyrisht do kishim dashur që betejat e tranzicionit kishin përfunduar, por me sa duket na takon ne që të bëjmë një betejë të fundit për ta mbyllur derën e tranzicionit dhe për të hapur derën e Shqipërisë europiane. Për këtë dua t'ju shpreh mirënjohjen time më të thellë të gjithë qytetarëve që prej 6 muajsh janë në një betejë të vazhdueshme me të keqen, janë një betejë të vazhdueshme për ta mundur të keqen dhe për ta bërë këtë jo me një të keqe tjetër, po me të mirën, me shpresën, me besimin tek e nesërmja që buron nga identiteti ynë kulturor, kombëtar dhe qytetar si europian. Ndaj, i vetëdijshëm se kjo betejë ka kërkuar dhe ka pasur sakrificat shumëta, do të jem fare sinqert me ju që betejë vazhdon. Më shumë sakrifica priten nga gjithë ne, duke filluar nga unë i pari. Por, për herë të parë, siç e tregoi edhe referendumi 30 qershorit, drita në fund të tunelit po shkëlqen fort. Ndaj, le ta vazhdojmë këtë betejë të bashkuar, le ta vazhdojmë këtë betejë të frymëzuar nga qëndresa individuale, njerëzore
apo të grupuara si kjo e Aleancës për mbrojtjen e teatrit, e banorëve të Unazës së Re, e kuksianëve dhe shumë grupeve tjera, të cilët me kurajën e tyre na treguan se jo vetëm bashkimi bën fuqinë, por fuqia e bashkimit do ta mposhtë të keqen dhe do të hapë rrugën e Shqipërisë për gjithë shqiptarët. Mirënjohje dhe falënderime pa forcën tuaj, pa qëndresën tuaj. E gjithë kjo do të ishte e pamundur. Ju jeni frymëzimi ynë dhe detyrimi i madh i Partisë Demokratike, i aleatëve tanë, i opozitës bashkuar, detyrim të cilin do të fillojmë ta shlyejmë që ditën e parë që besimi juaj me votë na jap përgjegjësinë e qeverisjes vendit. Ju faleminderit. Ju faleminderit gjithëve që keni ardhur në mbështetjen tonë. Unë falenderoj gjithë impenjimin tuaj në radhë parë njerëzor. Gjithë mbështetjen, jo vetëm tuaj që keni qenë pa diskutim nga të parë që na keni mbështetur edhe fizikisht, po mbështetjen mbar popullore që ka marrë Aleanca për mbrojtjen e Teatrit Kombëtar. Falenderoj pa diskutim edhe kryetaren e Partisë Demokratike, i cili pati për ulësinë në kuptimin më qytetar të fjalës, por edhe forcave tjera opozitare, sikurse edhe shumë grupeve tjera shoqërore që patën për ulësinë të na dëgjonin, të merrnin hallet tona edhe të na ndihmonin për to. Kjo mbetet një lëvizje qytetare, mbetet një lëvizje për kombin, për flamurin, dhe mua më vjen vërtet shumë mirë që të gjithë ju kësaj ju bashkohen se në fund jemi shqiptarë. Unë ju kërkoj dhe një qikë ndjesë për paraqitjen, po ne çuna popullu jemi, domethënë. Dua të them një gjë. Një pjesë e jona këtu me në krye profesor Mondin kemi qenë student dhjetorit. Edhe ndoshta jo më kot fati solli që tani mbas 30 vitesh gati ne të përmbyllim çikat detyrë fizike që filluam atëherë, si cili në atë mënyrën e vet të vogël dhe dinjitoze. Sepse sa herë dëgjoj parrullën tuaj, tonën, jo vetëm tuajën, e duam Shqipërinë si gjithë Europa, mua më kujtohen ato kohë. Jemi 30 vite mbrapa dhe akoma Shqipërinë nuk e kemi ende si gjithë Europa. Duhet ta bëjmë patjetër si gjithë Europa. Dhe jo më kot, jo rastësisht në këtë sallë janë ngritur dy gishtat për herë të parë dhe ka qenë pikërisht shfaqje e profesor Mondit, natë me hënë. Dhe ndoshta është shenja, nuk e di, ndoshta nga Zoti që në këtë sallë tashmë të rënuar nga barbarët, mas 30 vjetësh gati të bëhet përsëri ky pakt qytetar, ky pakt njerëzor me të gjithë, i frymëzuar nga zemra dhe nga mendja e kthjellët. Faleminderit për gjithçka. Unë kam vetëm 2 fjalë. E pam çfarë bëm dje apo jo? Bëhet me fjalë. Faleminderit. Të nderuar qytetar, ky është kulmi i kësaj dite të sotme. Unë ju uroj një ditë të mbarë me shpresën se ne do ta vazhdojmë shumë gjatë këtë protestë edhe me mbështetjen dhe kontributin tuaj. Ju falenderoj. Dalja nga dilni nga dera kryesore, ju lutem. Nga dera kryesore. Dilni nga dera kryesore përpara